Ndërron jetë ish-futbollisti i Vëllaznimit të Gjakovës në Kosovë, Fehmi Maculi. Me anë të një postimi në rrjetin social Facebook, klubi i Gjakovar ka bërë me dije ndarjen nga jeta të ish-futbollistit. Makula ishte futbollist i kohës artë të Vëllaznimit, një herë ish-Kryetari i klubit në fjalë. Klubi ka bërë një postim për ndarjen nga jeta të ish-futbollistit. Telegram Ngushëllimi, e nderuara familje Macula, me pikëllim të thellë, mësuam lajmin për vdekjen e ish-Lojtarit të gjeneratës së artë dhe ish-Kryetari KF Vëllaznimit, Fehmi Macula, Ngushëllimet më të thella për të gjithë familjarët e familjes Macula, shokëve dhe miqëve. Prehu në paqe, Fehmi Macula, KF Vëllaznimit.